jemi ne me dëshmin që Allah e ka kërku për neve, që na jemi umeti i fjallës lexo. Ti umeti i kësaj fjale ikra. Kush e mbron këtë sure? Kush? Ku janë mbrojtësit? Ku janë luftarët që e mbrojnë këtë sure dhe lexojnë dhe dëshmojnë me të arriturat e tyre shkencore, leximet e shumta që i kanë, kulturën e gjerë të informatave që e kanë, dëshmojnë se krejt çka që kjo është se Allahu ka unë ikra lexo. Që kjo është ajo që duhet, apo që kjo është ajo që neve na duhet ta mbrojmë këtë libër. Nuk mbrohet ky libër Allahu ndëruar me ngritje zërash, me ofendime, me sharje, apo nuk mbrohet ky libër me teoria të thata boshe, nuk mbrohet. Ky libër mbrohet me dëshmi. Andaj kjo sallë e mbushur me studentë sot dhe me njerëz të përvile ndryshme është dëshmi e mbrojtjes së librit të Allah xhallahu ala me lenë xhallahu xhelalu se nuk është feja për të dështuarit, sikurse po dojmë të thonë, apo të depresionuarit, apo të ngarkuarit, apo ata që i ka kaplu varfria, një ngushëllim e gjenë tek feja, apo këtu ka plot dëshmitar që ju kallëzojnë tjerëve se varfria si ka prun xhamia, po kulmi pasunisa, apo që kjo është mbrojtje e dinit, që kjo është mbrojtje e Kuranit, apo ata që vinë me ngu fjalën e Allah xhallahu ala, ndërsa janë në përgatitje si për të temave të diplomës, të arritjes së titujve të lartë shkencor, ata dëshmojnë se nuk na pengon me pas tituj të lartë edhe mira Allah në sejdë. Po na duhet me dëshmuar që ashtu, nga se çështu mbrohet feja Allah xhallahu ala, çështu mbrohet Kurani. Prandaj kjo është ajo që nuk kupton nga raportet tona që duhet të kemi të pastërta me këtë Kur'an ta mbrojmë nga keq interpretimi, por ta mbrojmë gjithashtu nga çdo tendencë për të dekurajuar të tjerët se është i mirë kjo, ky s'ka si ky libër. Mirë po, s'ka kush e bon. S'ka kush, nuk ka, e po ne i ka thënë që po ka. Ka si burra halat të cilët, do thotë, çdo rrafsh e mbrojnë këtë libër. Çdo rrafsh e mbrojnë këtë libër duke i ngjallë mësimet e tij.